Zoti ka thënë, ecni në për tokë dhe vështroni bukuritë e krijuesit, mendoni dhe meditoni. Një prej formave të gjetjes dhe njohjes së Zotit është edhe meditimi. Në shumë prej ajeteve të kuranore, gjendet një urdhër kategorik i Allahut Xheleshanuhu për të medituar në formën meditoni, të debëru, hulumtoni, thellohuni, vështroni, nxirrni mësim. Pikrisht kjo është për arsyen e thjeshtë që Allahu Xheleshanuhu Xhelle Xhelaluhu ne do të na bëjë sa më natyrshëm krijesa që përshtaten me realitetin, botën fizike ku ata jetojnë. Përveç kësaj, fakti që kërkohet prej nesh që vazhdimisht mendojmë, meditojmë, të hulumtojmë, të vështrojmë me sytë e mendjes, më shumë se sa me sytë fizik, të thellohemi, të nxjerrim analiza, të bëjmë induksione, të bëjmë deduksione në lidhur me ato që shikojmë, është sepse pikrisht në çdo njërin prej këtyre shihet një ajet, pra një argument i qartë që gjithë secilin prej nesh e çon tek ai që quhet besimi i pastër, e çon tek gjetja e Zotit. Pra, gjithçka që ne shohim janë dëshmi të qarta dhe të pa kontestueshme të ekzistencës së Zotit, të ekzistencës një krijuesi perfekt, i cili gjithçka e ka krijuar në mënyrë perfekte. Meditimi konsiderohet adhurim për shkak se e nxit njeriu, domethënë që të hulumtojë dhe të afrohet sa më shumë me krijuesin e tij, duke qenë se Allahu domethënë është krijuesi suprem dhe për të arritur deri tek ai ka disa bariera që e pengojnë mbasi njeriu, duke qenë se madhështia e tij është shumë e madhe për të arritur njeriu deri tek ai. Dhe disa nga metodat, disa nga mënyrat për të shkuar tek Zoti, përveç faljes, siç njihen domethënë tashmë në Islam, që janë ato kushtet e besimit, kushtet e Islamit, janë edhe disa prej mirësive të fesë tonë, domethënë që e kompletojnë këtë peizazh. Një ndër ta është edhe meditimi. Nëpërmjet meditimit, njeriu arrin të njohë jo vetëm Zotin e tij, por njeh edhe njerëzit, krijesat, njeh veten e tij, dhe bëhet njëri më i butë, më social, më i afërt me të tjerët dhe arrin të kuptojë esencën se pse ai është krijuar në fakt dhe pse ekziston në këtë botë. Faktikisht njerëzit sot janë ngarkuar. Moderniteti i ka ofruar shumë njerëz më njëri tjetrin. I ka hapur kufit ose më mirë të themi që i ka rrëzuar kufit dhe ne na vjen informacioni nga të gjithë anët e botës në një kohë shumë të shkurtër. Shumë gjëra të cilat mund të jenë të favorshme, të dobishme për ne, por mund të jenë edhe të dëmshme. Dhe si pasojë këtyre ngarkesave, njeriu ka nevojë që të shkëputet paksa. Shumë njerëz e mendojnë shkëputjen edhe duke u larguar nga intensiteti i aktivitetit njerëzor, nga shoqëria si ku jetojnë, mund të veçohen diku me familjen e tij, me njerëzit e afër, me shoqërinë. Ka njerëz të cilë që mund të veçohen edhe brenda shtëpisë ke këndi i tij që adhuron Zotin, sepse një thënie e njerëzve të urtë, edukatorëve tonë shpirtëror thotë që njeriu apo njeriu i mirë është ka i mbajnë, është me njerëzit, por në të njëjtën kohë është edhe me Zotin, sepse ai mediton për Zotin, pavarësisht se me fizikun e tij është mes njerëzve. Vetë meditimin vetvete është një ritual i hershëm, sepse ka startuar që me krijimin e njeriu. Mirë po, Islami ka dhënë një peshë dhe një rëndësi akoma më të madhe, për shkak se është një nga veprat e pëlqyeshme tek Zoti dhe na rrin që ne të krijojmë vetë kontroll mbi veten tonë dhe të gjejmë domethënë paqe. Ashtu siç na thotë dhe Zoti në Kur'an, domethënë dhe në ndryshimin e natës dhe të ditës dhe në krijimin e qiellit dhe të tokës ka argumente për të gjithë ato që mendojnë. Pikërisht pra është vu në pa mendja për shkak se vetëm ato që e mendojnë një gjë të tillë arrin domethënë që të kuptojnë se pse Zoti ka bërë disa gjëra, domethënë i ka vënë rëndësi. Allahu kur mbrojti zemrën e një besimtari, përdori fermentin e dashurisë, me habbe. Ky ferment që quhet kjo majaja që mbrojti zemrën e besimtarit, është ajo dëshira që ka besimtari për të dashur, për të ndërtuar marrëdhënie miqësore, dashamirësie me gjithë krijesat e Zotit, dhe jo vetëm me frymorët, por edhe me jo frymorët. Pikrisht për këtë arsye Zoti na pajisi me shqisa, na dha sytë, na dha veshët, na dha mundësinë të komunikojmë me ta, në mënyrë që ne të ndërtojmë raporte me ta. Dhe në fund fare, çdo raport i shëndetshëm që krijohet me çdo njërin prej krijesave të Zotit,
është një rrugë që në fund fare ne na shpije po tek provat e qarta të ekzistencës Zotit. Pra, Allahu kërkon prej nesh që në çdo përpjekje tonë ta kurorëzojmë, ta finalizojmë me gjetjen e tij, sepse në fund fare kjo është edhe arsyeja, qëllimi i krijimit të njeriu. Gjetja e Zotit, gjetja e krijuesit. Dhe pikërisht njeriu krijuesin e tij mund ta gjej si duke i referuar eksperiencave për përvojave të tij të brendshme, ashtu edhe duke hulumtuar, duke parë me sytë mendjes gjithçka ka rreth e përqarë këtij. Në bazë të përshkrimeve kuranore, ajo që i zgjeron zemrat dhe i mënjanon mjegullat e shqetësimit është shëtitja dhe pamja e natyrës, bukuritë e përsosura të gjithësisë mrekullueshme. Nëse meditimi është një udhtim i brendshëm, udhtimi fizik, pra përshkimi i distancave fizike, është një udhtim i jashtëm. Pra, nëse meditimi është një udhtim, le të themi, vertikal, brenda njeriu, udhtimi është një lloj tjetër meditimi, po horizontal. Pra, ashtu siç njeriu kur eksploron brendinë e tij, teksa ecën mes mendimeve të tij, shikon gjëra të reja, gjëra të bukura, që në fund fare prap e çojnë te krijuesi, po ashtu edhe udhtimi horizontal, teksa shëtit, teksa shikon vende të ndryshme, teksa njihet me njerëz të ndryshëm, teksa njihet me kultura të ndryshme. Në fund fare, nëse do të kishte një sy të kujdesshëm, do të dinte ta lexonte saktë atë që shifte, që shikonte, atë që kontaktonte, atë që komunikonte, në fund fare do të gjente edhe përmes atij udhtimi krijuesin e tij Zotin. I madhi Zot i ka kriju njerëzit social që të bashkëveprojnë me njëri tjetrin, normalisht edhe të shkëmbejnë edhe eksperjenca. Pikërisht për këtë në një varg kuranor Zoti i Madh thotë që ne ju kemi kriju nga një njëri i vetëm, pastaj më pas krijuam palën tjetër që është bashkëshorti i atij, dhe prej këtyre dy njerëzve kemi krijuar popull dhe fise. Ky varg kuranor na nxit që të mendojmë që njeriu është interaktiv në jetë. Dhe përderisa është interaktiv, domethënë ai duhet të shkëmbejë eksperjenca. Duhet njihet me kultura të ndryshme, duhet njihet me njerëz të ndryshëm që nuk besojnë si ai, që nuk mendojnë si ai, që nuk kanë ato atribute apo nuk kanë ato aftësi si ai. Dhe në këtë mënyrë, duke shkëmbyer këto eksperjenca, ai merr më të mirën e mundshme gjatë njohjes me këto kultura, me këto fise, me këto popuj të ndryshëm. Dhe në këtë mënyrë ai merr edhe më të mirën dhe është kontribus dhe është sipër dobishëm për shoqërinë se ku jeton. Gjithashtu Zoti na mëson, domethënë, fesiru fil ardi fabtagu min fadlillah. Allahu na bën thirrje her pas here, domethënë i drejtohet njerëzve që kërkoni dhe hulumtoni për mirësitë e Allahut në tokë, duke qenë se toka e Zotit mbart shumë përgjigje për pyetjet e njerëzimit. Dhe duke qenë se bota është kaq e madhe dhe kaq diverse, ne aty gjejmë domethënë pafund alternativa dhe marrim domethënë solucionin e lumturisë, po ta themi me fjalë sa më të shkurtra. Kështu që duke udhëtuar nëpër tokë, njeriu kupton domethënë se sa i vogël është në raport me krijesat e tjera. Dhe shem në të vërtet peshën e tij, domethënë se ku qëndron ai në raport me të tjerët dhe çfarë vlere ka ai dhe çfarë misioni mund të ketë ai në këtë botë. Dhe nëse njeriu do ta njihte misionin e tij, do të ishte domethënë bota perfekt, po ta themi me fjalë më të shkurtra, por se gjithë problemi që ndron për shkak se njerëzit domethënë i kanë ngatruar ato rolet e tyre dhe këtu është kriju po themi ajo përplasja domethënë. Që njerëzit nuk po dinë më se pse jetojnë dhe nuk e dinë se kush është misioni dhe qëllimi i tyre. I madhi Zot i ka kriju njerëzit dhe ka vendosur në ato shisat. Me anë shisave ne marrim informacionet nga bota jashtë nesh. Dhe në bazë të informacioneve që marrim, ne shijojmë edhe bukuritë e Zotit, bukuritë e krijimit. Kështu thuhet edhe në Kur'an, me i shiju bukuritë e krijimit të Zotit. Dhe duke shiju bukuritë e krijimit të Zotit, ne meditojmë për të Zotin. Pra cili është ai që na ka kriju? Atëherë që këto gjëra që janë krijuar nga Zoti, nga këto të mira që janë krijuar nga Zoti, nuk janë krijuar vetë dhe rastësisht, nga rastësia. Pra ka një krijues. Dhe ky krijues i cili ka vendosur në dispozicion për ne të gjithë të mira, gjithë të bukuri, atëherë ai meriton që të falenderohet, të adhurohet. Dhe kështu lind dhe nevoja e njeriu që të lidhet me krijuesin dhe ta shmang paksa vëmendjen e tij nga aktiviteti njerëzor dhe për të veçuar dhe më të kriju një lloj intimiteti dhe biseda private me Zotin, gjë të cilat e ngrenë atë shpirtërisht, moralisht dhe kontribon domethënë edhe tek sjellja e njeriu dhe tek veprimi që ai kryen në jetën e përditshme. Në çdo udhëtim që njeriu ndërmerr, në besimin islam ka edhe një lutje për këtë,
përmes të cilës falenderohet Zoti për gjithçka ka nënshtruar për njerëzit dhe i kërkohet mbrojtje nga çdo e keqe. Udhëtimi është një aktivitet njerëzor i cili ka me vete edhe papriturat e veta. Lutja që na ka mësuar pejgamberi alayhis salam, ajo lutja klasike, pikërisht flet pra kërkon Zotin ndihmë për ta ruajtur nga të papriturat, nga situatat e padëshirueshme, nga përballja me njerëzit e këqij. Kërkon prej Zotit t'i japi forcë, t'i japi aftësi, t'i japi artikulacion në mënyrë që të shmangë situatat e padëshirueshme. Pra, një farë mënyrë lutja është një lloj mbrojtje morale që njeriu kërkon nga Zoti. Ne për çdo lloj aktiviteti kemi lutje. Që në momentin që ne zgjohemi në mëngjes edhe derisa ne mbyllim sytë në mbrëmje për të fjetur. Edhe udhëtimi faktikisht ka një lutje të posaçme nga profeti alayhi salatu selam. Dhe në këtë lutje pejgamberi alayhi salatu selam dëshiron që ta pajis besimtarin me atë lloj ndjenje që ti drejtohet Zotit, që ty të kam lënë amanet familjen. Dhe unë të kërkoj edhe mbrojtjen tënde nga papriturat e udhëtimit. Se çfarë mund të më ngjas mua gjatë udhëtimit sepse është enigmë, e ardhmja nuk i dihet. Zoti i Madh i ka derdhur begatitë e tij për çdo. Begatitë në kuadrin e kësaj bote, dynjaje, qoftë edhe në atë që na premton Allahu në Kur'an, që bëhet fjalë pikërisht për botën e ardhshme, amshushme, që është bota e pafundme. Dhe mirësitë e Zotit janë kudo dhe ne na mbetet vetë se ti kërkojmë ato. Ne nuk duhet të dorëzohemi përballë asnjë lloj sakrifice në jetë, sepse Zoti na ka dhënë alternativa pafund dhe mundësira të pafundme. Duke qenë se mëshira rahmeti i Allahut përfshin çdo gjë që është në qiell dhe në tokë. Në momentin që dikush ndihet i frustruar nga kjo botë, nga sprovat e saj, mjafton që të marrë kohën e tij dhe të vazhdojë të humbtojë për krijimin e Zotit, të lëvizë sepse ne nuk jemi një pemë apo një gur dhe gjithë secili prej nesh ka mundësi që ai të eksplorojë dhe të lëvizë pafund derisa të arrijë dhe të gjejë veten e tij dhe të kuptojë edhe më mirë pse jemi në këtë botë. Ashtu sikur se Zoti na fton të udhëtojmë nëpër tokë për të parë bukuritë e krijimit e për të nxjerrë mësim, nga ana tjetër na tërheq vëmendjen që të jemi modest, duke na thënë mos ecë nëpër tokë me mendje madhësi. Zoti është i urti dhe është ai i cili ka rregulluar rregullatori, pra perfekt. Na i ka qartësuar, domethënë gjithçka, e ka përsos pra më sakt njeriu. Dhe ja ka treguar dy rrugët, siç thuhet në Kur'an, domethënë pasi e ka pajis me shisa, ja ka treguar dhe dy rrugët se cilat janë ato. Dhe përveç kësaj, pra nuk na ka lënë Allahu në mëshirë të fatit, po themi, porse na ka pajis me atë manualin jetësor. Dhe ndër këshillat hynore janë edhe kjo që o robi im, domethënë hani, pini, por mos e teproni ose pas gjithçka e falenderojeni Krijuesin. Dhe nga mirësitë e tij, domethënë është që ka nënshtruar gjitha gjallësat për ne në tokë. Dhe kjo është vetëm se begati e fuqiplotit. Allahu na kujton her pas here, Zoti fuqiplot, që pra o robi im, kërkoj thot begatit e mia, por në fund fare, do me thënë, unë jam i meritori që të falenderojmë, kështu që ti e ke një krijues, nuk je lën vetëm, do me thënë, në këtë botë, e ke një shoqërues. Kështu që kje frikë, kje dronë time, thot Allahu, sepse unë jam ai që shpërblej, unë jam ai i cili do me thënë kompesoj pa mas. Dhe vetëm tek unë është kthimi juaj. Kështu që është mirë, do me thënë që në këtë botë ne të jemi të përullur krijesa modeste, sepse Allahu e don robin e ti falenderues dhe është i kënaqur. Dhe nëse ju thot falenderoni, unë do t'ju ashtoj të mirat. Kështu që falenderojni Zotin pa fund për gjithë mirësit që na ka begatu, sepse vetëm në momentin kur ne privohemi nga këto mirësi, atëherë e kuptojmë realisht se sa të pasur kemi qenë. Duke filluar që nga njeriu i parë, e derisa të ketë njerëz në tokë që besojnë Zotin, besimi gjithmonë ka kontribuar për të amortizuar apo për të minimizuar veset. Dhe një nga veset të cilat apo smundjet e zemrës, siç i themi në fjalorin fetar, është dhe mendjemasia. Mendjemasia e bën njeriu arrogant. Mendjemasia e bën njeriu të vetë mjaftushëm, dhe të harroj atë që i ka dhënë të gjitha aftësitë për të bërë i suksesshëm në jetë. Pejgamberi alayhis salam na ka këshilluar që ne të kërkojmë mbrojtjen e Zotit nga mendja e mallësia. Në Kur'anin familjar Lukmani i mëson birit e tij se si të lutet, të largohet nga idhutaria, të largohet nga veset e liga dhe në një nga porositë e fundit që i ka dhënë i ka thënë që të
mos të heci mendemalsi në tokë, sepse ti as nuk e arritur skajet më të lartë të qiellit dhe as nuk e ke çar tokën të hysh në zemër të saj. Që do të thotë, aftësitë tua sado që të jenë, ti nuk del dot jashtë limiteve që të ka vendosë Zoti i Madh. Dhe për këtë arsye, njeriu duke njohur veten, duke njohur aftësitë e tij, duke njohur kufit dhe limitet e tij, ai do të bëhet më modest. Udhëto në këtë gjithësi. Shi dhe vështro me vëmendje precize që të bindesh se atë e krijoi Allahu i madhëruar për ty dhe se pa ekzistencën tënde s'do të kishte pasur hijeshi. Mos rri i mbyllur, i izoluar, por shiko në këtë hapësirë që luan rolin e një libri, i cili qëndron i hapur para teje. Në një ajet kuranor, Allahu thot, Bismillahirrahmanirrahim, wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Gjindët dhe njerëzit i kam krijuar për një arsye të vetëm, që të më adhurojnë mua. Po që të adhurohet i madhi Allah, s'pari duhet njihet. Po që të njihet ashtu, ajsa të ta meritoj adhurimin nga ana jonë, ne duhet të jemi pajisur me ca fakte rreth ekzistencës tij. Pikrisht pra udhëtimi, qoftë ai i brendshëm, qoftë edhe ai horizontali, pra mbi sipërfaqet e tokës, pikrisht është një kontribut i mirë që njeriu bën në funksion të kësaj ideje, pra që ta njohë Zotin me argumenta, ta njohë ai sa mundet të gjithë dimensionin e fuqisë krijuese të Allahut, të lindi për Allahun ajo ndjenja e mahnitjes, ajo ndjenja e se ndodhe përballë një fuqie, një madhështie. Dhe natyrshëm pastaj vjen dhe dëshira për ta adhuruar këtë fuqi, këtë madhështi perfekte që ka krijuar këtë botë kaq perfekte. Pra, në një farë mënyrë autori njihet përmes veprës. Pra, nuk mund të çmohet një piktor pa ja pa veprat, pa ja pa pikturat. Pra, nuk mund të çmohet një romancier pa ja lexuar romanin. Pra, pasi ta kesh lexuar romanin, del me idenë e qartë, me idenë saktë që ky romancier është një romancier i madh që meriton të vlerësohet si i tillë. Pikrisht pra, dhe Zoti shkroi këtë univers, dhe shkronjat e këtij universi janë atomet. Nëse një libër shkruhet me shkronja, përdoren shkronjat e një alfabeti për të shkruar një libër, Allahu xhaleshanu kur krijoi këtë univers të madh, përdori atomet si shkronja për ta shkruar këtë. Dhe pikrisht ai kërkon prej nesh ta lexojmë këtë univers. Dhe udhëtimi i besimtarit nuk duhet mjaftohet vetëm me shëtitjen mbi sipërfaqet të tokës. Besimtarja ka rrugën të hapur të shëtitjes dhe galaktikat, të eksploroj edhe konstelacionet, edhe yjet e tjera, sepse duhet të ketë bindjen e plotë se sa argumenta gjen këtë tokë, po aq të tilla do gjej edhe në ato hapësirat e pafundme kozmike ku ai mund të shkojë për të eksploruar, gjithmonë me synimin dhe me qëllimin për të gjetë argumentat e sakta, të cilat do ta prezantojmë me autorin e kësaj mrekullie, dhe pastaj natyrshëm do të ndjejë një lloj vlerësimi, mahnitje, do të kuptoj se sa i vogël është ai në raport me atë, se sa i paaftë është ai në raport me atë, se sa i pamundur është ai në raport me atë, se sa nevojtar është ai për atë. Dhe natyrshëm lind ndjenja e adhurimit për të. Pikrisht pra ky quhet një adhurim i vërtet, një adhurim i kërkuar. Është adhurimi për cilin flet Kurani i Kerimi dhe pejgamberi Muhammed alayhi salatu vesselam.